Shërtimet e Zotit Shqipi, vjen si një pjesë e tretë, një lloj trilogjie, në qoftë se do ta quajmë roman, dhe s'kemi pse të mos e quajmë roman, mund do të bëjë që pastaj dha Djani të quar, a nuk e quar këtë libër roman, po që vjen pas një trilogjie do ta quaja unë, që janë Kusurit e Shëditit, Kusurit e Zotit Shqipi, dhe Dëmyrjet e Zotit Shqipi, dhe tani Zotit Shqipi nga vjen me Shërtimet e Tia. Dje tashme që Ardian dhe Dil ka krijuar një figur model do të thoja të një ligërimit të lartë të Shqipes, të ligërimit estetik, dhe që nga një libër në tjetën, për shumë kur folëm për Kasigat, a i bën një skaner dhe në librat e tjerë i bën një skaner shëgjërisë në përmjet këti loj shkrimi, në përmjet ironisë, në përmjet sarkazmës, por që gjithmonë aty brënda ka një loj sinceriteti dhe që me Zotin Shqipi, që unë e quaj ta që ligjërimi ti me më te për formën letrare, pikërisht me Zotin Shqipi, a i kalon pasaj ikën këti loj stili të lartë, eseistik, në një stil më letrar. Dhe Zotin Shqipi, si të quan edhe vetë Ardiani, i është si ato personajet, një disë personajeve të Zylos, apo personajit të Nasradinit, apo personajit të Zhvejkut, ku është shumë e vështirë për t'ju futur në tëllësi që çfarë është Zoti Shqipi, madje vetë Zoti Shqipi në këtë libër, gjatë bisedave dhe rëfimeve të ti, krijon edhe atë lloj vetëdijeje që në fund fundit çfarë jam unë, çfarë jam unë në këtë shoqëri, çfarë jam unë në raport me atë grupin që quhet ne, sepse është një grup. Ne. A jemi dhe ne të kjo grup, të ai grupi që e shëndron kafene me një loj institucioni dhe që meren në tojza në përgoj të gjitha fenomenet e kulturës shqiptare. Unë kam përgatitur në fakt disa pyetje për Ardiani, po para se ti bëj këto pyetje, të t'ja apë një vetë fjallën Ardiani, dhe pa saj ka dojnë në lëzime, Lerina ka përgatitur të qëta, e ke analizuar ta mam, që jemi shumë knaqin që t'kemi këtu, dhe Sokoli ka pregatitur dhe qka për lezi. Do të them dy gjëra shumë shkurt, sepse do kemi, e kemi të pasër agendën, nuk duhet të zgjatëm. Ky është libri i tretë me pjesë të shytit. I pari ka dalë në 2016, i dyti një vit më vonë, pasaj kaluan disa vjetë kështu sa erë dhe kjo i treti, kështu në fermentime të sipër. Shyti paka shumë është i njohur për ju gjeni, ju keni ardhur, edhe për shumë të tjerë, sepse unë i kam zjerë përveç librave që kanë dalë edhe që kanë qarkulluar, unë i kam zjerë edhe pjesë të shkurtra me qindra për tyre online. Njerëz i kanë lexuar, i kanë pëlqyer, e njohin si personazh, bile një pjesë e madhe, jam i sigurt të njohin më shumë Shytin si personazh se sa librat e Shytit. Ndoshta nuk i kanë librat, po i kanë lexuar pjesët online. Dhe duke qenë se ka qarkulluar në internet, në rrjetet sociale, ky personazh është kthyer edhe si në një personazh nga ska folklorit. Domethënë njerëzit e përmendin, thotë Zoti Shyti, si do komenton të Zoti Shyti këtë gjë ose atë gjë, është bërë pak a shumë si një nastadim po i internetit, me të mirat dhe të këqijat e veta që sjell kjo, sepse ka një përmas orale, po është ajo oraliteti artificial i rrjeteve sociale, nuk ka të bëj shumë me oralitetin klasik të folklorit. Nga ana tjetër, unë si autor kam pasur një problem me librin e tretë, sepse kam dashur të them diçka të re, natyrisht, se përndryshe se do e bëja, po nga ana tjetër, kam dashur të ruaj një kontinuitet me dy librat e parë. Kjo është një dileme e çdo autori që i kthehet personazhit të vetë, sepse e kupton që vetë personazhi ndërkohë është rënduar. Është rënduar me peshën e gjërave që i kanë ndodhur, me gjërat që i ka thënë, me gjërat që i kanë thënë të tjerët, për të pa folur pasaj për përshtypjet që kanë lëzuesit e tjerë e tjerë, domethënë personazhi sa vetë rëndohet aq shumë sa që gati hapet një vrim në faqe dhe e ndërpret atë procesin normal të leximit dhe nuk kuptohet mirë se çfarë duan edhe lexuesit për tip pastaj, duan gjëra të reja apo duan po atë shit që kanë njohur dikur. Ky ka qenë problem për mua, jam përpjekur ta kapërcej duke i rënë skic, si më thon, më ka pëlqyer që ti jap
shyti tek vëllini i tretë një lloj vetë dije, siç e tha dhe Rita, domethënë ta bëj atë vetë të pyes për ontologjinë e vet. Do të thonë çfarë jam unë? Çfarë jam unë tamam? Domethënë për ta kapërcyer atë përmasën e tij si krijesë e ligjërimit, domethënë si një paremër, domethënë si pjesë e një gramatike të diskursit letrar. Dhe kjo gjë për mendimin tim i shton një thellësi personazhit, paktën unë kam dashur ta bëj këtë gjë, por nga ana tjetër edhe e mbyll, sepse nuk besoj se do ketë më të tjera, sepse një farsoj... Jo, mund të ketë, domethënë, dëshira ime është që syti të kalojnë në ndonjë media tjetër, në qoftë do ketë fat ai vetë edhe unë si autor, ndoshta në teatr ose në televizion, ose balet, pra nuk e di. Po, musical, dhe musical. Jo, vërtet, formatin që ka për televizion do ishte i përshtatshëm, po do një qik, kështu, fantazia dhe nga gjitha ne. Por ndryshe, ky vëllim i tretë, për vendimin tim, është efekton dhe më shumë atë temën ka dalë edhe në dy vëllime dhe më parshme, që është drama, pa e quaj kështu, e shytit si dështim i komunikimit, i dështim i komunikimit publik, që shprehet në mundimin e ti për të dalë nga këmisha gjuhës, si më thënë, që e mundon, nuk e le të qetë, sepse të gjitha ato kuptimet që i jep ati gjuha, i duken si kur kanë mbetur mbrapa në krahasim me rrjedhën e kohës. Dhe e ka këtë frikë personazhi se mos koha e kalon pak mbrapa. Nga ana tjetër, pikrisht kjo prapambetje, nëse mund ta quaj kështu, i jep atij atë distancë të nevojshme për të komentuar rreth ngjarjeve. Duket sikur ai tërheq e bën një hap mbrapa, i shikon gjërat dhe flet për to nga një distancë, por nga ana tjetër e vuan edhe këtë prapambetje. Dhe është një nga kapitujt aty në libër, mbase për ata që e kanë lexuar, ku këtë gjë jam e kam rrëfyer me një metaforë ku shyti shkon në kukës se ka ekspozita që nuk ekziston, ose nuk e gjen dot, nuk e di se ku është. Të gjithë i thon, a ke ardhur për ekspozitën, po shkon në ekspozitë kështu. Ky vet nuk e di se ku është ekspozita, por edhe nuk ka frikë të pyesë, se i duket sikur do t'rregoj padijen e tij dhe atë që nuk është në korrent të gjërave. Kjo që vjen e vjen për dalë, më thënë aty në qytet, dhe pasaj në fund del që ka pasur edhe tjerë në këtë gjendje, sepse ai shoferi i autobusit për Tiranë e dinte, që aty e nga ata dhe që kërkon për ekspozitën, hyp në autobus. Dhe më thënë, ato kodet që kishte ai, kode gjusore, po jo vetëm, edhe kulturore në përgjithësi, nuk i funksionojnë më mirë, ai e di këtë gjë, përpiqet ja edhe fajin botës për këtë, nuk është se ndihet shumë fajtor, më tepër ndihet i trishtuar, e di që kjo është një handicap për atë vetë. Është gati një lloj drame, unë do ta quaj gati dram gramatikor. Për përshytje, si premër aty në premër narrativ, në histori. Në histori që tregon dhe në histori ku përfshihet ai vetë. Kështu që një lezim i libri do ishte edhe si një traktat i komunikimit, bile këtë po e mendoja edhe sot, më kujtua një libër pak i vjetër i një psikanalisti austriak, Paul Václavik, nga një titull shumë pikant libri. Po e them në anglisht, "The situation is catastrophic, but not serious." Dhe kjo besoj që i shkon edhe Shyti. Edhe Shyti e gjen veten vazhdimisht në situata katastrofike, por jo serioze. Sepse kanë të bëjnë me dështime në njërë të rënda, flagrante, të komunikimit. Jo, unë duhe të bëja një dëpyrëtje, bësoja, sa je ti, Zotë Shuki, sa je ti ne, janë ata personajit që dëvinë shpesh, dhe sa janë ata të cilë të fitën. Se gjithmonë ka një bisej për disa personajit të cilë të fitën, mere në përgojë, një ka të në. Ata janë... Sa je ti, sa ne atë dëvinë. Sena kulturore, e sotme. Ta që unë më shumë nuk jam, se sa jam, por përpiqem të ndjek, jo, në skenë. E pa? Përpiqem të ndjek për së largu, dhe kjo një farsoj më vë në pozitën e spektatorit. Jo se dua unë, po sepse jam darkë,
Po, po brenda zoti shyti te trishtimi ti sa jetë. Zoti shyti, si çdo personazh tjetër autori nga vetja e nxjerr, mos vegalo ta nxjerr. Na bëj son ka modelet e mia letrare, mund të sjell 4-5 këtu, në informon. Ti nga Greku, të këzyra i të edhe ti e këtë të modele, edhe... Ose të shansuar, ka prasuar që ti... Edhe Sokrati mund të fukë të aty, më thëmë në mënyrën e të argumentuarit të me ligjërin të fotur, e tjerë. Por, natërish, jam edhe unë aty. Më tepër, nuk jam të më më unë. Jo, nuk jam të më më unë, se sa është një pjesë se i mija që kërkon të dalë. Dhe si njeri ju është me shtresa, ka një stres që unë i e ka plotësisht në kontrol. Dhe ka një pjesë edhe që është limbë, në një limbë që i thonë italisht. Një vënd ku edhe del, po edhe nuk del. Sëpse të gjithë dhe ndodhë që për para një situatet të na vidi kësha në mëndje, ose për të tëmë, për nuk e teme njerë. Ka një mekanizm që e kontrolon dhe që thotë frikë. Që e kontrolon dhe që e verifikon nëse është në natyrën tënde që të veprosh kështu ose të aftohesh kështu ose kështu, për të ruajtur një lloj koherencë të subjektit. Gati duket si një kor, si kori antik apo kori modern, gjithë kjo pjesa në po, tash i kori e ka menduar tek ai grupi që ri aty, i cili nuk është, nuk përmenden me emra ata njerëz. Janë dy kategori. Është kategoria e atyre që rinë në tavolinë me shqytit, dhe që nuk përmëndër me emër, janë përmëndër vetëm si më të rinjë, një këshu në drejtojë që një ju e një të rinjë, ju e të rinjë, këshu janë më të rinjë, mund janë zonësit e ti ose student ose këshu, që janë kori, janë edhe disa personaje rekurente, që hynë e dalin në kafe, ata janë personaje, dalin me emra aty, që janë të zakonshmi e kafe, të cilët nuk dalin në dorë, kapitull, por... Dhe s'ka nga të funksion kërësorë që ka pjesë e kërë... Herë dalin, herë nuk dalin. E, të më thëmë njështë një kategorit. Ky i atyre kjo një të ullur në tavolin me shytin, për mua, ka një rëndë të njashën me kohën e tragedive të ere, ose teatrin të ere, sepse luan një rëndë normalizum për ato që ndodhin. Veç kësaj, në rastin konkret shytin, është edhe limiti i ligjimit të shqirit, dhe më thamë nge një mund, kërë aty, dhe më ndërë i ku mund të shkojnë. Kja dhe kërë atë monologje, kërë literatën e drejti, si një mëjë kontroli, edhe morali, thamë, pa, ja, këtë s'mu të atërë, në një thamë, shqytit, ja, këtë nuk përto ato, ose nuk mund të shkojnë dhe e aty, ose pritë dhe e aty. Po, ka i kundushtojnë, madhe, unë kësha zirë diqka, që i thonë ata zotë të qytit, përshqytje tona, na folë përshqytje tona për librin, apo për çfarë na pyet, i thonë, përshqytje tona për librin, apo për çfarë flet libri, pyetëm ne naiv. Kjo t'i ngëllon banale, sidomos, kur vjen prej teje, Zotin Shyti. Sepse Zotin Shyti ju ka thënë, nuk mund të bëjnë këto lloj pyetjes. Për çfarë flet libri, për çfarë flet libri, apo përshqytje tona, apo për çfarë flet libri. Dhe rëfimi normal që ka këtë ironin që shprejt me naivitet, që që i gjimë, si që thamë, dhe personazë tja. Po të plus, ka të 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 normal që rëfimi... Po, ti të në dëgjove atë më bërë... Edhe kjo, për me dini tim, kjo e bën edhe vepër letrare. Në fakt, ideja praktike për shytin, mua më lindit e një kafi që kishë në rrafë shtisë. Ajo nuk është më të që ka drohë dhe një vitu një palatë të i për e kështu, ishte një kafi që e shagaz. Dikur, unë shkoja shpesë aty, shkoja pia kafe në aty, për ditë, dilja në shtia edhe me tuta e me shafra, që se ishte mu për balë rrugitës, unë e shati, edhe rria shikoja se ishte kinema, dhe ishte një atini njërë, njërës një plagje, zvinim. Aty e kam marrë atë modelin e narrativës, jo njarjet, jo përmbajtjen, po atë strukturën. Dhe me ndovat të kërësi atë sa gjithë tim, se qëfar do fëllëse për Zotin Shqyti. Dhe përshkërin ishte pak i të ditëm, se vërnë me Lonën, e që përshkërin Zotin Shqyti si një në mëshunës, administratës, ishë komunitë, nuk e di.
që në qovë se një e një që nuk e ka ide të këtë zotit qyti fillon e mendon që është vësiku i palatit të ndrave po për gjinej se treshin do shta, dhe di, do shta, në qovë shta, në qovë shta dhe më pas vion të dhe të shqim i paragrafit të dytë, të paragrafit parë që të shqegon të zotit qyti me gjithë zhgënjime të një performe të pas sistemit filloj të rrimë këmbëj duke diskutuar në mënyrë intelektuale jetën kulturore shqiptare. Edhe vëm shumë asnjësh, asnjësh. Nëse, dhe pasaj me ndova të apjës edhe prap të gjithëpikin duke e vazhduar bisedën, se normalisht e në tonë në shumë të të gjithë. Me ndova të apjës që ja për personazhet tjerë në letërsim botërore që mund të ngjajnë pak a shumë, që në cilët janë si vlezërit e zotit qyti. Që isha akoma, kështë një përgjit akoma më përjentuese, që ishte Winston të kë George Orwell, 1984. Edhe isha, okej. Tani, imaginoj dikë që mund të lezëve që përgjit të sotë e zisa, Me qasin që ke lezuar disa pjesë, ke edhe në të kemë njësim, ke parësysh po të marrësh një tekst edhe pa e ditur se kush fleti i pari, i dyti, i treti, kuptohet kush fletë qyti, kush flasin ata, kush flasin ne, kush flasin e këmëra. Një që është ledzimi i këndshëm. Ledzimi i fundit kështë mbetur këtu kështë edhe qëlloj një fletë fundarje fletësh me saatin e Tiranës që e përfaqëson një lloj forme zi, e kam bashkangjitur Erdianin me saatin për shkak të se si gjatë të kullës për kullën saatit. Edhe ndodhet një fragment shumë interesant që më kishte bërë përshtypje kur e lexova herën e fundit, edhe dua ta i shkurtërisht, mund ta lexoj nëse më lejoni. Zoti Shyti mbështet zgjerimin e konceptit të doktoraturës. Nuk është muhabet kot, tha Zoti Shyti, sepse e kam dëgjuar nga njerëz të brendshëm. Së shpejti do të miratohet një lloj doktorate edhe për njerëzit e letërsisë dhe të artit. Këtë mund ta mbrosh për shembull duke shkruar dhe paraqitur një roman ose një buqet me poezi të freskëta, në mundëheqjen artistike të një krijuesi të afirmuar kombëtar. Edhe ashtu fiton titullin doktor i krijimtarisë, duke u rreshtuar edhe ti në armatën e fuqishme të doktorëve të doktoruar te ne. Po ti nuk ke nevojë për këtë lloj doktorature, Zoti Shyti, tham ne, sepse ti e ke fituar autoritetin dhe respektin me rrugë të tjera të sprovuara. Unë ndoshta jo, tha Zoti Shyti, me modesti të shtirë. Por për shumë krijues do të ishte një mundësi për të ecur përpara ose të paktën për të kapitalizuar mbi çfarë kanë shkruar ose krijuar tashmë. Në kohët që jetojmë, të kesh botuar një roman thjesht shpesh nuk mjafton, tha ai. Prandaj mbase duhet edhe ta mbrosh doktoraturën me atë roman që të njihet mundimi intelektual. Vërtet, tham ne, se janë bërë krijuesit si kam të dhisë, nuk po merr vesh i pari të dytin. Aq më tepër vazhdoi Zoti Shyti, që romani me të cilin ti doktorohesh ka gjasa të lexohet më shumë se një doktoraturë në lëmin e filologjisë kritike ose të kritikës filologjike e tipit përdorimi i prapashtesave në poemën K. Urth të Pavli Domosdollës. Vërtet, thamë ne, sepse nuk ka kuptim që ti të fitosh titullin doktor duke studiuar prapashtesat e Pavli Domosdollës, aq më tepër kur vetë Pavli nuk e ka fituar një titull të tillë. Pra ti pastaj mund të vazhdosh të jesh shkrimtar ose artist profesionist dhe të funksionosh si tillë në publik dhe në televizion, pa që nevoja të shkruash atë të krijosh më. Duhet hapur mendja, thamë te i Zoti Shyti, mendueshëm. Unë, për shembull, nuk do të refuzoja një honoris causa për kontribut të posaçëm në shndërrimin e kafeneve në forume debatesh publike. Jo se më hynë në punë për gjë, por sa për të treguar atyre, dhe ai bëri me gisht në drejtim të asaj llogorie imagjinare ku ishin ngroposur armiqtë e tij, se kulturën nuk e çojnë përpara sistemet e kalsifikuara dhe vetë shurbyse, por mangësitë e këtyre sistemeve, çarjet, dështimet, thyrjet e strukturave që lënë ajrin e freskët të qarkullojë. Në mos qoftë, u sa joftë, Zoti Shyti, thamë ne. Në mos qoftë, u sa joftë. Ne, na kene kra. Se në bërë unë jërë, bërë, qikë me jatë të kërë të kërë të kërë të kërë të kërë. Do marrë që do të naturë. Kërë që Zoti Shyti e hum besimin të citate. Zoti Shyti ishte ullur dhe po bënde muhabet me të vjetë. Iri ishte aty, qemoni i institutit dhe profesore fikë, që e kishte shtëpinë për balë kafenes. Një gjomër qënë i thash, po thashe i, nuk e ka thonë Nietzsche, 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 Lenin,
Dhe kjo është një nga ato porositë që shkruaj ke vagonat e trenave. Edhe përkthehet mos e nxirr kaptinën për jashtë. Merr vesh se është shkruajt me gjermanisht, nuk është të thonë që të vi për imiçës. Mund luni mend tash. Po rio i thosë se ke modi, se këta të rinë sot nuk hanë pyrë. Prisni tani mos ngutni, thosë të refiti, që mbytej vazhdimisht me pushimin e vetë. Kush e di e ka thënë edhe mjeqë a gjanën, se ne nuk ja kemi mbajtur pishën, apo jo. Si thua ti, zotë i shyti? Po në basë edhe e ka thënë që kundi vërtet, sa zotë i shyti. Po jo në didhja në vagonet e treni, po me kuptim të gura tjë. Diçka si shtrije këmbët sa ke organin, ose mos u matë me hijen e mjezit. Qafë, o shyti, unë dhe hiri. Këto qunat ke vagonat e treni dhe kompa, nisht të nga usleni. Kujto ti se të dojnë gjermanisht këto? Këto fone dhe, si ka thonë Viktor i boj, në pasë për nëshe, o dhe o. Nuk është aty puna o gjeva hirë, shpjegoj zotë shyti. Ti ke qenë edhe mësus matematike, dhe me ty meren vesh më mirë se me këta dy të tjerët që nuk dalojnë do të katrorin nga rrenja katrore. Nëse vërtetojnë do të këti kush, qofë ty edhe miqja, nuk e ka thënë një gjë. E shumë të që mund të bëjmë është të vërtetojmë që e ka thënë, duke gjetur citatin në një libër, a në një dorëshkrim, a ku e di unë se ku. Por që nuk e ka thënë, e pa mundur. Për ndryshe, ku më gjuajnë me citat në debatet, ose ku ngrihet në njëri dhe më kundërshton me argumentin se ja, zotë i shyti, edhe një që e ka thënë diku, nishtë kina o slenën, e diri si përgjigje mund? Në nga thua jo, zotë i shyti, than një zëri edhe iri, edhe kemoli institutit. U them, e pas ka thënë një që, e që pasaj? E, që ti u e ti ku pojaj që ka citate që na duen, se janë të holla dhe na hyrë në punë. Dhe pasaj nuk na përgjen kur na përgjigjen e që pasaj dhe nëzemi dhe shtrëngojmë dhëmbët dhe temi. Më falë që të trazove o qunë. Pa le kur të delë pasaj ndo njëri dhe të hedhë për para ndo një emër të rëndë, për shëmbull të Kierkegaardit ose të Bertrand Russellit, ta i kemoli institutit. Është i qëllim shumë gabimet. Ta mbyllë gojë në vënd edhe pse ti s'ke leduar asë një faqe nga Kierkegaardit. Ti e duke bërë muhabet femrash dhe ngrihet ai tjetri serbes dhe të thotë, e diti se si e ka përkufizuar Kierkegaardi gruan të sonata e kreutzerit? Loj për njerës që refuzojnë të dalin nga krevati. E që pasaj, ta zotë i shyti? Nuk është puna aty, ta që moli. Puna që ta mbyllë gojën në vënd. Qa ka qenë kërë Kierkegaardi, pyet i iri, kompozitor? Nuk ka rëndësi qëfar ka qenë, ta që moli. Rëndësi ka që ai tjetëri ta mbyllë gojën. Ka dhe më ke i këta refiku, ku të ngrijet ai tjetëri dhe të thotë se Smirnovi ka shkruar diku, që gjdo burë mbi 20 vjetës është maskara. Smirnovi, pyet i iri, pikërisht vazhdoj refiku, sepse ti me siguri këtë emër, Smirnovi ke lexuar vetëm të shishet e vodkës dhe mbetë shkeq, sepse jo vetëm që nuk e ke ndeshur që kundi citatin, por nuk ke dëgjuar gjas për Smirnovin vetë. Unë prapë të njëjtën përgjigje do të kisha dhënë, tha zoti Shyti. E ç'o pasaj? Se jo dish, zoti Shyti, tha refiku, ta zëm se njëri ja kput kot, duke i vënë Nietzsche në gojë një gjë që ky nuk e ka thënë. Për shembull, siç e ka thënë edhe Nietzsche, po mu citoni gabim. Ndërsa një tjetër ja kput kot, por duke shpikur jo vetëm citatin, për shembull që pseudonimi është streha e fundit e anonimit, por edhe autorin e citatit vetë, për shembull filologun gjerman Bert Schneiderin. Dhe këtu nuk është çështja se nuk e vërtetojmë dot nëse ka pasur apo jo ndonjë filozof gjerman me këtë emër. Ne supozojmë se është i sajuar. Edhe pyetja ime do të ishte, kush rren më shumë? Ai që i vë një citat të paqen në gojë një autorit të njohur, apo ai që sajon jo vetëm citatin, por dhe autorin? Sa të ngatron të shifë a iri? Në më pyët që mua, sa zonë i shqyti, dikush që shpik edhe citatin edhe autorin, nuk për njen, po të regon prala. Dhe në qëmë se ne të tjere të friksohemi dhe ja pranojmë argumentin, fajnë e kemi ne. Prandaj dhe i rekomandimi im, që nuk po dua të përsërit. Po edhe si kur citati tjeti sakë, me autor dhe me të gjitha, prap mund të përdojët gabim, sa që e molin institutit. Për shembo, që atë zdo burën për 20 vjetë është maskara, e ka thënë për tëtë George Bertrand Shaw. Por ti nuk mund të vishet ma edhësh mua në fytyrë për të provuar se unë kënë ka maskara me gjendje civile. George Bernard Shaw, i tha të të shqyti, jo Bertrand. Bernard Bertrand nuk është aty puna, sa që e molin institutit. Unë ashtu e pas kam ditur Bertrand, bythe plasën. Po të gjoje se qëfar po të them. Më mirë tjeti shpikur citati, ose dhe citati edhe autori gjanën, se sa tjeti sakë, por të përdojët gabim. Të them unë, ti me shku unë me i thonë e Henrietës, kur e vesh fustonin e kuqë, e ke thonë edhe Nastradinë Hoxha, Rosso di Sera, bel tempo si sera. Ta iri.
Provoje, provoje, sa zotë i qytis, ajo nuk ka për ta lënë me një eqë pasaj. E ka thënë bukur Freudi, me enrijetën më mirë më se kruaj. E që pasaj, tha një dhëri i kemoli institutit dhe refinit.